Televizioni i shqiptarëve të Amerikës po ju komunikon dy urdhra ekzekutiv që guvernatorja e Michiganit Whitmer i ka firmosur në datën 16 mars dhe ja ka dërguar televizionit ton për t'ja bërë të ditur shikuesve tan. Guvernatorja në Lansing, Michigan, zonja Whitmer, firmose një urdhër ekzekutiv 2029 që mbyll përkohësisht kinemat, baret, kazinot dhe limiton restorantet vetëm për të dërguar ushqime me porosi. Në këtë urdhër ekzekutiv, duke filluar të hënën 16 mars 2020, ora 3 mbasdite, përcaktohen vendet publike që do të mbyllen, si restorantet, kafenet, baret, tavernat, klubet, kinemat, stadiumet, palestrat, kazinot dhe vendet që janë për mbledhje publike. Ky urdhër nuk ndalon vendet e bizneseve që ofrojnë ushqime dhe pije duke përdorur transportin te klientët ose vendet ku do të porositësh nga dritarja. Restorantet mund të lejojnë 5 veta në pun të rinë gati 1 metr larg njëri tjetrit gjatë kohës që përgatiten ushqimet e porositura për klientët. Rregullat e mësipërme nuk janë për ndërtesa zyrtare. Vendet ushqimore, marketet, farmacit, spitalet dhe vendet e tjera industriale si fabrika. Këto rregulla mund të rrinë në efekt deri të hënën në datën 30 mars në orën 11:59 të mbrëmjes. Guvernatorja thot, kjo sëmundje është e vështirë për të përballuar pandimin e njëri tjetrit. Lufta kundër kësaj sëmundje do na kushtojë ndryshime të jetës sonë të përditshme. Ne duhet të marrim një vendim agresiv tani që të ndalojmë përhapjen e kësaj sëmundje. Çdo njeri duhet të luajë pjesën e tij kundra kësaj sëmundje duke qenë shumë i kujdesshëm. Ne mund të veprojmë shpejt që të ndalojmë shpërndarjen e kësaj sëmundje. Pacientët që janë të konfirmuar me sëmundjen COVID-19 kanë pasur këto simptoma: temperaturë, kolitje, marrje fryme. Mënyra më e mirë për të ndaluar këtë sëmundje është nëse mendon që je i prekur nga koronavirus, merë në telefon doktorin shtëpiak. Nëse nuk keni doktor shtëpiak, kontaktoni spitalin. Lani duart me sapun dhe ujtë ngrot për 20 sekonda. Nëse keni alkohol duarsh, përdoreni. Mos prekni sytë, hundën dhe gojen me duar. Mbulojni gojen dhe hundën me kartpicet kur të shtini apo kolliteni. Ndaloni kontaktet me njerëz që janë të sëmurë. Zvendësoni përshëndetjen me duar me një prekje të brylit apo në form boksi. Mos takoni njerëz me duar. Rrini të paktën 1 metër larg nga të tjerët në ambiente publike. Po sot, guvernatorja Whitmer nënshkroi urdhrin ekzekutiv 2020 për të zgjeruar përkohësisht aftësinë për përfitime të papunësisë. Ky urdhër ekzekutiv është i efektshëm menjëherë dhe do të vazhdojë deri të martën në 14 prill 2020 në orën 12 të natës. Sipas urdhit të guvernatores, përfitimet e papunësisë do të shtrihen në këto kategori punëtorësh. Punëtorët që kanë një përgjegjësi të papritur të kujdesit familjar, përfshir ata që kanë përgjegjësi për kujdesin e fëmijëve për shkak të mbylljes së shkollës ose ata që detyrohen të kujdesen për të dashurit që sëmuren. Punëtorët që janë të sëmurë, të karantinuar dhe që nuk kanë akses që pushimet familjare dhe mjekësore të paguhen ose janë të pushuar nga puna. Të anketuarit e parë në komunitet e shëndetit publik që sëmuren ose janë në karantinë për shkak të ekspozimit ndaj COVID-19. Ndërsa ne punojmë së bashku për të zbutur përhapjen e koronavirusit, duhet të bëjmë gjithçka që mundemi për të ndihmuar familjet që punojnë, tha guvernatorja Whitmer. Ky urdhër ekzekutiv do të sigurojë lehtësim të menjëhershëm për ata që nuk mund të shkojnë në punë, të cilët mbështeten në çekun e tyre për të siguruar ushqimin në tryezë për veten dhe familjet e tyre. Unë i bëj thirrje të gjithëve të bëjnë zgjedhje të zgjuar në këtë kohë dhe të bëjnë gjithçka me fuqinë e tyre për të mbrojtur veten dhe të dashurit e tyre. Ne e dim se shumë familje do të pësojnë dhimbje ekonomike si rezultat i pandemis COVID-19, tha Jeff, drejtori Departamentit të Punës dhe Mundësive Ekonomike. Zgjerimi ynë në papunësisë dhe përfitimet e kompensimit të punëtorve është krijuar për të ndihmuar në ofrimin e ndihmës emergjente për familjet që punojnë në Michigan. Shteti po kërkon gjithashtu zgjedhje për punëtorë të vetpunësuar dhe kontraktorët e pavarur që tradicionalisht nuk kanë qasje në sigurimin e papunësisë. Qasja në përfitime për punëtorët e papunë gjithashtu do të zgjatet si më poshtë. Përfitimet do të rriten nga 20 në 26 javë. Periudha e pranueshmërisë së aplikacionit do të rritet nga 14 në 28 ditë. Kërkesa normale të regjistrimit dhe kërkimit të punës do të pezullohen. Punojësit e kualifikuar do të aplikojnë për përfitimet të papunësisë në internet në michigan.gov/uia ose 186-500-0017 dhe të kërkoni një flet fakti se si të aplikoni për përfitimet e mundshme.
Si pas urdrit, një punëdhënës ose një punësuese nuk duhet të ngarkohet për përfitimet të papunësis nëse punojësit e tyre bëhen të papunë për shkak të një urdri ekzekutiv që u kërkon atyre mbylljen ose kufizimin e operacioneve. Urdhri gjithashtu zgjeron programin e ndarjes së punës së shtetit. Punëdhënësit inkurajohen të zbatojnë programin që lejon punëdhënësit të ruajë produktivitetin operacional gjatë rënjes në aktivitetin e rregullt të biznesit në vend që të largojë punëtorët. Guvernatorja Whitmer po kërkon gjithashtu zgjedhje shtesë për bizneset e vogla të prekura nga COVID-19. Në fillim të këtij muaji, Kongresi miratoi legjislacionin që vë 1 miliard dollar në dispozicion të administratës së biznesit të vogël të Shteteve të Bashkuara, për të siguruar kredi me interes të ulët për bizneset e vogla, që kanë pësuar humbje të konsiderueshme ekonomike si rezultat i COVID-19. Për informacion shtesë ose për të marrë ndihmë në përgatitjet e kërkesës për kredi për para deklaratës, ju lutem kontaktoni zyrat përkatëse në Detroit ose Grand Rapids. Guvernatorja ka kërkuar që presidenti Trump të lëshojë një deklaratë të rëndësishme të fatkeqësive, në mënyrë që ndihma individuale dhe ndihma për papunësi në rast të katastrofës përmes FEMA mund të vijë në dispozicion për Michiganders shtesë të prekur nga COVID-19. Qendra e thirrjeve të korporatës për zhvillimin ekonomik të Michiganit është e gatshme të mbështesë bizneset që kërkojnë ndihmë përmes programeve të tjera shtetërore në dispozicion.